Përshëndetje miq të emisionit Radar. Un jam Ardian Hoxha, jam ndërmarrës edhe kam disa biznese në industri të ndryshme. Edhe jam i ftuar që këtë vit të ri të ndaj me ju disa këshilla, disa mesazhe, disa ide. Që se cili nga ju të merrni nga diçka dhe ta filloni këtë vit të ri në mënyrën më të mirë të mundshme edhe ky vit tjetë viti më i mirë i jetës tuaj. Si gjithmonë, viti i ri fillon pak më nga dalja dhe uroj që se cili prej juve ta ketë marrë vetën nga gjitha ato festa, nga gjitha ato net të gjata edhe dal nga dal të vije deri te normalizimi i jetës edhe të fillojmë edhe me punë, edhe me jetën ashtu si e qojmë çdo ditë. Unë për ju sot kam zgjedhë si temë se si ta ndërtojmë të ardhmen tonë. Pra, se cili prej neve e ka në dorë të vetë, Zoti, Perëndia apo Natyra na ka dhënë këtë super fuqi që se cili prej neve ta ndërtoj të ardhmen e vetë. Shumë njerëz pyesin si, shumë njerëz mendojnë që nuk është në dorën tonë që ne ta ndërtojmë të ardhmen tonë dhe që Zoti ka në dorë këtë punë e kështu me radhë, mirë po, do të thotë Zoti na i ka dhënë mundësi që ne të përdorim disa teknika edhe në këtë mënyrë do të thotë të japim kohje që i bie të ndërtojmë të ardhmen tonë. Për para i kemi përdorë hartat edhe nga pika ku kemi qenë e kemi pasë ku duam të shkojmë edhe e kemi pasë cilë është rruga që duhet të ndjekim. Cilat janë fshatrat, apo qytetet, apo dhe shtetet që duhet t'i kalojmë për të shku nga pika A, ta zojmë nga Prishtina, deri në Zvicër, në Cyre. Cilat janë ato qytete, cilat janë ato shtete që duhet të kalojmë. Në jetën tonë, nga situatat të cilën gjindemi, sot ku jemi, do thotë se cili, duhet të dim, të analizojmë se ku jemi sot, edhe të fillojmë dal nga dal të mendojmë se ku duam të shkojmë, ku duam të mbrim, çka duam të kemi, çka duam të bëhemi, kush duam të bëhemi, e kështu me radhë, dhe thot t'ja bëjmë vetës të pyetje, dhe dal nga dal dhe thot të definojmë se ku duam të shkojmë, kush duam të jemi, çfarë statusi duam të kemi, çka duam të kemi, çfarë pasurie duam të kemi, çfarë shtëpie duam të kemi, çfarë veture duam të kemi. E kështu me radhë, do thotë, ti definojmë gjitha këto në mënyrë që ne, mas fare për vetveten, ta kemi të qartë se çka duam nga jeta jonë dhe ku duam të mbrim. Do thotë, sikur me hartën, nëse nuk e dim ku duam të mbrim, e kotë është edhe harta, e kotë është edhe nisja. Shumë njerëz do thotë nisen si, që themi fjalë popullore, si pula pa kry. Dhe normal që kur nuk e ke të definuar se ku don të shkosh, normal që edhe të shkosh diku, nuk do të pëlqej, nuk do të jesh i lumtur me atë që ke arrit, e kështu me radhë. Pra, këto që po va them juve janë teknika që unë i kam lexu, unë kam mësu nga eksperiencat e njerëzve tjerë të sukseshëm, zakonisht shumica e njerëzve të sukseshëm në përbot, kanë libra për ta, për autobiografinë e tyre, për sukseset e tyre, për këshillat e tyre që i kanë dhënë, për mënyrën se si ata kanë menduar, për teknikat që ata i kanë përdorë, për trikat që ata i kanë përdorë, e kështu me radhë, dhe i kanë lënë të shkruara në mënyrë që të mësojnë sa më shumë njerëz. Edhe, zakonisht mua më pyesin, po pse ti Ardian me gjitha këto angazhime, si po gjen kohë?
me dhënë këshilla, me organizu ngjarje të ndryshme ku ju flet tjerëve, me bë video e kështu me radhë. Edhe mua më ka ngel në kokë një thënie e Isa Buletinit që thot: "Un jam mirë kur tash mirë Shqipnia." Edhe në fakt kjo më ka ardhur si thënie nga eksperiencat e mia sepse gjithmonë kur shëtis në përbot, normal të pysin nga je. Edhe unë normal që e thëmë me krenari që jam nga Kosova, mirë po, gjithmonë shumica e njerëzve e prishin ftyrën. Do më thënë që përshtypja që e kanë për neve si Kosovë nuk është ma e mira. Po në anën tjetër, edhe ne gjithë pajtojme që kushtet në Kosovë nuk i kemi më të mirat, standardin e jetës nuk i kemi më të mirin. Dhe thotë, nuk mund të jemi të kënaqur me atë se ku kemi mbri. Tash, normal që ne kemi qenë shumë më keq, kemi qenë në robri me shekuj, regjime të ndryshme, kemi qenë disa dekadat e fundit, pa të drejtat themelore, kemi qenë të sprivuar edhe nga arsimi, edhe nga shumë të drejtat tjera, edhe nuk është që e kemi pas letë, dhe tash të paktën jetojmë në liri, të paktën jetojmë në kushte shumë më të mira, për para do thotë nuk kishte mjaftushëm buk, nuk kishte mjaftushëm qumsht, duheshte me prit rend, do më thonë për me marë qumsht e buk e kështu me radhë, kështu që tash i kemi të gjitha, kemi rrymë, kemi ujë të nxehtë, e kështu me radhë, kështu që jetojmë në një kohë shumë më të mirë se çdo herë më parë. Por, a ka edhe më mirë? Normal që ka shumë më mirë. A mundemi, ne si individ, ne si popull, normal që mundemi. Dhe kjo është arsyeja pse unë, përkundër gjitha angazhimeve që i kam, qoftë me kompanitë mia, qoftë me familje, qoftë për veten time, mundohem të ndaj kohë sa më shumë që gjitha këto njohuri, gjitha këto eksperienca, gjithë këtë dije për jetime, t'i ndaj me njerëz të tjerë në mënyrë që secili të merr nga diçka edhe ti përvetësoj ato, ti përdor ato për veten edhe të përparoj në çfarëdo profesione që është duke ushtruar. Kështu që si fillojmë zakonisht? Edhe njerëzit zakonisht nga që nuk e kuptojnë në plotni, hezitojnë edhe të provojnë. Po si në fakt funksionon gjithçka? Edhe gjithçka në realitet është shumë e lehtë. Kur bëhet e vështirë, kur nuk i dim gjërat. Andaj, hajde vetëm ta provojmë. Pra, duhet ta dim që gjithçka fillon me imagjinatën tonë. Gjithçka fillon me ëndër. Edhe thuhet që ne nuk mund të arrim një ëndër nëse nuk kemi ëndër. Kështu që fillimisht duhet me pas një ëndër, pastaj ajo ëndër me u arrit. Nëse s'ke ëndër, normal që s'ka çka me u plotësu. Kështu që duhet fillimisht të fillojmë të imagjinojmë. Të krijojmë, do thotë, një të ardhme në imagjinatën tonë. Të mbyllim sytë edhe të fillojmë të imagjinojmë se ku dua të jem në të ardhmen, ku dua të jem mbas 5 viteve, ku dua të jem mbas 10 viteve, ku dua të jem mbas 20 viteve. Sa kapital dua të kem mbas 10 viteve, mbas 20 viteve. Çka dua të kem, çfarë shtëpie, çfarë veture, çfarë biznesi, çfarë profesioni, çfarë njohuri, e kështu me radhë. Edhe duke imagjinu, edhe duke mbajt shënime. Sepse gjithçka të thotë fillon me imagjinat. Edhe thuhet që nëse arrim ne ta imagjinojmë, ta shohim me sytë e trurit ton, do të thonë ne në fakt mund ta realizojmë atë. Do të thonë nëse mundemi ta imagjinojmë, mundemi edhe ta realizojmë. Dhe gjithçka funksionon kështu. Përpara, do të thotë njerëzit kanë ndërtuar shtëpi
pa ndonjë projekt, pa e projektu fillimisht. Do të thonë, e kanë pas token, edhe kanë thonë, hajde ta bëj një shtëpi, 5 me 5, për shembull, ose 10 me 10, edhe pastaj këtu dua dhomën e ditës, këtu dhomën e fjetjes, këtu toaletin, këtu atë, këtu këtë. Edhe zakonisht do thotë nuk ka qenë organizimi më i mirë, pastaj prishe këtë, bëje këtë e kështu me radhë. Sot arkitektat, për shembull, i kanë ato programet e veta që e dizajnojnë komplet shtëpinë, bile edhe me orënditë e shtëpisë, me mobilje, me gjitha. Do më thonë edhe e dizajnojnë ti e shef se si ka me u do shtëpia kur ndërtohet, hala pa fillu, do më thonë, as me ndërtu. Do më thonë edhe mbrana, edhe jashtë, edhe gjithçka, do më thonë se si ka me u do, çfarë hapsire ka me pas, çka ka me pas aty të vendosen, e kështu më radhë, do më thonë, deri në detajin më të vogël munden me dizajnu. Dhe edhe ajo është një sikur të puna e imaginatës. Do më thonë, fillimisht e ndërton, pastaj e realizon dhe e realizon, do më thonë, me sukses shumë më të madhë. Do më thonë, nëse e krahasojmë, atë pa plan që e fillon me ndërtu shtëpinë, edhe aje që e ka një plan të detajizum, normal që përgjigja është që ky e realizon shumë më mirë, shumë më lirë, shumë më shpejt, shumë më bukur, shumë në mënyrë më efikase, e kështu me radhë. Edhe në jetën tonë, do më thonë, ne mund të nisemi pa plan. Edhe, që është e shpreha popullore, tu po, tu bo. Mirë po, do më thonë, nuk është ajo mënyra më e mirë. Mënyrë shumë më e mirë është nëse ne fillojmë me imagjinu gjona, fillojmë me po se çka na pëlqen, fillojmë me po se çka s'na pëlqen, edhe në këtë mënyrë do thotë, fillimisht në letër, ta definojmë se cilën jetë duam ta kemi, çfarë jetë duam të kemi. Çka duam të arrijm në jetë, çka nuk duam të kemi pjesë të jetës tonë. Domethënë kur i kemi të qarta, domethënë shumë me efikasitet më të madh, shumë më shpejt, shumë më lehtë, shumë më lirë i arrijm ato dëshira që i kemi. Pastaj do thotë, prej imagjinatës, prej ëndrrës, sepse te ne në kulturën tonë ëndra jo gjithmonë shihet si diçka pozitive dhe thuhet shpejt mos shif ëndra ose mos shif ëndra me sy qel. Kurse në kulturën perëndimore inkurajohen njerëzit që të shohin ëndra, që të imagjinojnë, sepse vetëm me imagjinatë, domethënë ne i ndihmojmë vetes edhe prej imagjinatës realisht rrjedhin edhe dëshirat edhe qëllimet tona. Edhe pastaj prej imagjinatës lind dëshira. Dëshira për me i realizu ato gjona që i kemi imagjinu. Edhe sa më e madhe që të bëhet dëshira, aq më të realizueshme janë gjitha këto dhe fillon pastaj me i imagjinu edhe më në detaje. Pastaj tu i imagjinu më në detaje të duket hala më e arritshme, kështu që dëshira rritet hala më shumë, edhe shkon si cikël kjo, do thotë si rrotë. Njëna e ndihmon e forcon tjetrën. Pastaj prej dëshirës vjen besimit, beson që mund ta realizosh shumë më tepër. Edhe fillon, domethënë, në këtë mënyrë të sillet cikli. E imagjinon edhe më në detaje, e dëshiron edhe më shumë, të shtohet besimi që mundesh me realizu, edhe kështu me radhë. Pastaj prej këtyre si hap i katërt caktohet si qëllim. Do thotë e caktojmë si qëllim këtë që e kemi imagjinu, që e dëshirojmë me arrit, që e duam me arrit, edhe që besojmë që mundemi me arrit, edhe e caktojmë si qëllim. Edhe këtu vim te harta. Ne sot jemi në këtë pikë, i kemi kaq vjet, kemi këto njohuri, e kemi këtë kapital, apo s'kemi kapital fare, edhe, do më thonë, jemi këtu ku jemi. I kemi kaq vëllezër apo motra, apo s'kemi hiq, i kemi nonën, babën, apo s'e kemi asnjënin, do më thonë, e definojmë ku jemi.
Edhe qëllimin që e caktoj është ajo pika ku duam të shkojmë. Do më thonë, nga Prishtina, a duam të shkojmë në Zvicër, a duam të shkojmë në Gjermani, a në Suedi, apo në Amerikë. Do më thonë, ne e caktojmë atë qëllimin tonë. Po e marë si shembul këtë me hartën, ku me shku. Po e njëjta vlen edhe në aspektin e të hyrave. Për shembul, edhe nëse s'kemi zero kapital, se edhe unë e kam fillu me zero kapital. Edhe unë e kam fillu, do më thonë, me një situatë shumë më të vështirë, sepse në moshën 14 vjeqare, mu ma kanë zhduk babën edhe besoj që shumica juve e dini. Kështu që përveç që kam pas qëllime për me arritë sukses, më zhdasht me u përkujdes edhe për familjen, për vlezërit, për motrat, për nonën, më zhdasht me u përkujdes edhe me zbardhjen e rastit babës, që dhe më thonë tash jam 27 vjetë edhe ende nuk është i zbardhën rasti, ende nuk ka varë për babin tim, që që dhe më thonë më zhdasht me u marrë me gjitha këta. Edhe, unë e them gjithve që nëse unë kam mund, se cili mundet. Dhe më thonë nëse unë kam mund me i bëtë gjitha këto, me gjithë këtë ngarkes, me gjithë këtë dhimbje, me gjithë këtë varë të hapur, dhe më thonë, se cili për juve mundet. Kështu që, dhe më thonë, e caktojmë për 10 vite se sa duam që të kemi kapital. Edhe, të ajap një statistikë. Në gjithë botën, thua që nëse punojmë 7 deri në 10 vjetë, pa ndërprerë, nga 2 ndryme, nga 16 orë, 5 ditë në javë, nga dita e parë, për 7 deri në 10 vjetë, mund të bëhemi milioner. Në cilin do vend të botës? Qoftë në Kosovë, qoftë në Maqedoni, qoftë në Shqipëri, qoftë në Zvicër, qoftë në Amerikë. Do më thonë 7 deri në 10 vjetë. Kështu që, do më thonë, nëse kjo që nga e vërtet, nëse kjo është vërtetu nga eksperiencët e shumë njerëzve që kanë vëllu nga zero, edhe janë bo milioner, 7 deri në 10 vjetë, i bje që se cili prej neve mundet me u bo. Edhe shpesh më kanë thonë njerëzit, po qka nëse nuk bosh për 10 vjetë? Po qka nëse i bën 500.000? A janë pak 500.000? I bën në vitin e 11, pastaj 1 milion, ose në 13-in. Kështu që mos gjejmë arsye, po ta kuptojmë që në fakt qenka e mundur, edhe që ka ndodhë me shumë njerës në përbot, edhe që edhe ne mund të arrim qysh në Kosovë, edhe të shofim se qka duhet të bëjmë për të arrit. Kështu që, jemi sot ku jemi, edhe ta definojmë se ku duham të mbrim për 10 vjetë. Edhe, e caktojmë si qëllim. Unë dua të arri këte deri në vitin 2033. Edhe, e marrim një lapsë dhe një letër, edhe i shkrujmë të gjitha dëshirat që i kemi. Dua të kem shembull fakultetin të krym në këtë fush, e ta specifikojmë sa më sakt, nëse se kemi të krym. Dua të kem këtë apartament ose këtë shtëpi, kaq metra katror, dhe më thënë të definojmë sa ma shumë. Dua të kem këtë vetur, dua të kem kaq kapital, kaq asete, dhe më thënë vetura, shpia, cash në bank, dhe më thënë e barabart me kaq. Dua t'i kem kaq garderob, e tjere, tjere, tjere. Do më thënë, gjithë shka që duam, t'i shkrujmë në letër, në mënyrë që t'a definojmë sakt se shka duam në jetën tonë. Pra, t'a dim që gjithë shka që ne e duam mundemi me arrit. Pyetja është si. Do më thënë, qka duhet me ditë në mënyrë që ne me i arrit këto.
Edhe mësohen të thot këto gjana duke I ndëgju tjertë, duke I pyt tjertë që I kanë arrit atë suksese, duke pyt njerës që do thot kanë arrit kapital, duke pyt njerës që kanë arrit sukses në fushën që ne duam të arrim sukses e kështu me radhë, po ashtu edhe duke lexu libra. Thuhet, bile më zgabosha, Ronaldo e ka thonë, që unë nuk jam fajtor që kam lind I varfër, po do isha fajtor nëse vdes I varfër. Pra, edhe ne nuk jemi fajtor për mënyrën edhe atë se si kemi lind, sepse kemi lind në një moment të caktuar, në një familje të caktuar, në rrethona të caktuara. Mirë po, shkaku pse kemi lind aty, nuk do më thonë që neve krejt jeta duhet në shkoj në atë nivel. Do më thonë nëse nuk kemi lind të pasën, nëse nuk kemi lind me kushtet mira, nuk është pa tjetër që ne të vazhdojmë gjithë jetën tonë në ato kushte. Pastaj, janë edhe disa thënje që janë në kulturën tonë që nuk janë më të vërteta, kanë qenë ndoshta para luftës vërteta, po në kohën që jetojmë nuk janë më të vërteta, dhe ato dyja kanë dëbëjnë me parat. E para, thënje popullore, thotë parja shkon të parja, që në fakt nuk është e vërtet, edhe e dyta, për me bo pare, duhet me pas pare. Në fakt, edhe kjo nuk është e vërtet ma. Do të thonë, të dyja nuk janë të vërteta, sepse sot, gjithçka që duhet për me bo pare, është me qenë I përgatitur për atë fushë, për atë profesion. Edhe, në momentin që ne jemi të përgatitur, do të thotë, për me pas sukses në atë fushë, investitor ka sa të duash. Edhe ata investitor mund t'i gjejmë në familjen tonë, mund t'i gjejmë në shoqërinë tonë, mund t'jenë prindër apo familjar të ndonjë shoku, që kanë kapital edhe janë të hapur të investojnë në një ide që ti e ke, kështu që mjafton që ne të përgatitemi për atë fushë. Edhe mënyra më e mirë se si të përgatitemi për atë fushë është që ne të fillojmë sa më herët që është e mundur. Qoftë moshën 16 vjeçare, qoftë 18, qoftë 25, kurdo që ne e kemi mundësinë me fillu sa më herët, me fillu, edhe me fillu me u punësu në atë fushë. Edhe sa më herët që fillojmë, edhe sa më shumë që provojmë punën nga niveli më I ulët, e vazhdimisht duke u ngrit në përgjithësi, edhe duke mësu rrëth asaj fushe, rrëth asaj industrie, rrëth asaj kompanije apo organizate, dhe më thonë, ne aqë ma shumë përgatitemi. Edhe zakonisht njerëzit të thëjmë, po, unë kam apliku për punë, aty kam apliku për punë, po, nuk më kam pranu. Kjo zakonisht ndodhë për shkak se aplikoni për punë me pagesë. Dhe njëni prej trikave, njëna prej teknikave, për me u punësu, për me u bo më shëndru nga I papunësuari në të punësuar, nga një I papun në një të punësuar, është që të aplikoni për punë vullnetare. Edhe thu, unë jam Filan Fisteku, edhe jam interesuar që 6 muaj, që një vit të punoj pa pagesë. Edhe, pundhans jam vetë, edhe e di që zakonisht kur të më vjen dikush, vetëm nga vullneti që e ka, vetëm nga vullneti që e shprej, normal që ja ofroj mundësin. Cili është ai që nuk e pranon dikënd, pa pas nevoj me pagu. Por në fakt, kjo është win-win, sepse, zakonisht, do thot, për me marë zanat, duhet me pagu pare, duhet me pagu shkollë. Kështu që kjo është një mundësi që ti nuk pëpagun për shkollën që për e merë, për mësimin që për e merë, të jetës reale, të punës reale, mirë po, asë nuk pëpaguash. Edhe, zakonisht që janë ndodhë në këto raste, më ka ndodhë edhe mu që jo një vjetë, po në basë tre mujve, personit
ja ofroj një vend të punës me rrogë. Edhe, pastaj triku tjetër, teknika tjetër, se si me ungrit në pozitë, si me ungrit në të hyra, është duke marë përgjëtësi. Edhe, kolegve që i ke, vazhdimisht i thu, lema këtë punë se une e kryj. Ta shëtutje, une e kryj këtë punë, mos o mërzit. Lema këtë punë, une e kryj. Lema këtë punë, une e kryj. Edhe zakonisht një pjesë e madhe e kolegve thënë që budala qysh sponalit të punu. Që sa rogën e vogël e ka, edhe sponalit të punu. Po në fakt, ata nuk e din që ata janë tuk e rreziku pozitën e tëne, e ti veç shka jetu e forcu pozitën të anës, sepse jetu bo maj përgaditën e maj përgaditën. Edhe, normal që në një mënyrë apo tjetër, shefat që janë përgjec, ju bie në sy performanca jote, karakteri jote, mendësia jote. Edhe, se cili ka nevoj për njerë që janë punëtor, të dedikum, e kështu me radhë, dhe thot, hajde, thot, flasëm, sepse po du me të ofru një pozit edhe matë naltë, me përgjësi matë naltë. Në fakt, nuk është që ata po të ofrujnë, po ti vetë e ke ndërtu, vetë e ke pru punën që me të ofru. Edhe zakonisht kur të ofruat një pozit ma e naltë, edhe rroga është ma e naltë, tyrat janë matë naltë. Prap, vazhdojnë me të njëtën mendësi. Prap, lema këtë punë mu, lema këtë punë mu, lema këtë punë mu. Edhe, do thotë, vazhdojnë këtë cikl, të të thirë edhe të të ofru pozit matë naltë, të të ofru të hyra matë naltë, e kështu me rratë. Edhe vjen një moment që ti si person, me përgaditjet që i ke, me mendësinë që i ke, bësh i pazëvendësueshëm në kompani. Edhe, qoftë në atë kompani, shefi, pronari, nuk ka dëshirë me të humbë, edhe të ofron edhe rrogë, edhe përqindje. Qoftë në kompani, qoftë përqindje në profit. Edhe automatikisht ty të rritën të hyrat. Po, nëse nuk ndodhë kjo, del dikush tjetër që ti ofron. Edhe nëse nuk del dikush tjetër që ti ofron, ti e bën një plan të biznesit, edhe shkon e troket në përdyr të individve që thash duke fillu prej familjarve, derit e prindrit e familjarët e shëshris të ndë, derit e njerëzit që i njef në qytet që e din që janë të hapër të investojnë në ide të reja. Edhe, ja ofronë si mundësi, edhe do të tëtë, ti faktikisht bësh partner pa investu asgjë, por duke qenë shumë i përgatitur edhe duke pas një ide shumë të mirë se si mund të kesh sukses. Në këtë mënyrë kanë arritë sukses, të më thonë, shumë njerëz, qoftë në Kosovë, qoftë në rajon, qoftë edhe në për shumë vendet të botës. Edhe, do tëtë, unë vetë kam punu për shumë vjetë si vullnetar, edhe jam përgatit, derisa kam ardhë me idejnë e ASK-s, American School of Kosova, që do tëtë, kam gjetë si investitor agjallarët e mi, që për fatë mirë ata ishin që pranuan të investojnë, edhe pastaj e kam fillu rrugëtimin tim si ndërmarës, duke ofru gjithmonë në se cilin industri zgjidhje konkrete që të ndërtojmë të ardhmen tonë. E tham që e ardhmja jonë më varët nga ne dhe është në dorën tonë që ne të ndërtojmë të ardhmen tonë, duke fillu nga imaginata e derit e caktimi i qëllimit, apo caktimi i qëllimeve, derit e pozita ku jemi ne dhe çka duhet të bëjmë që të përgatitemi dhe t'jemi të gatshëm, t'jemi të aftë t'i arrim gjitha ato qëllime. Çka duhet të mësojmë, çka duhet të lexojmë, çfar video në YouTube, në Google duhet të shohim, çfar kurse online duhet të ndjekim, cila gjuhë duhet të mësojmë, e kështu me radhë, më thënë gjitha janë të realizueshme. Njerëzit zakonisht hezitojnë, do thot, të bëjnë
diçka, sepse gjejnë arsye, thonë, jo, ne nuk mundemi në Kosovë, jo, unë nuk i kam gjendje, nuk i kam kushtet, jo, familje, jo, ashtu. Gjitha do thot janë arsyetime pa vend, edhe do thot nëse vetëm fillojmë me pas një mendim, ndryshe një mendim se ne mundemi, dal nga dal fillojmë ti realizojmë gjitha ato dhe dal nga dal fillojmë edhe ti shofim rezultatet. Kur fillojmë ti shofim rezultatet, pastaj motivojmë edhe më shumë që të punojmë edhe të arrijmë edhe më shumë sukses dhe të arrijmë gjitha ato që i kemi caktuar. E tham që nga 0 në 1 milion arrijet për 7 deri në 10 vite, punë nga 2 ndryme nëse punojmë, nga 16 orë në ditë, dhe kjo vlen, dhe më tonë, qovë në Kosovë, qovë në Amerikë, qovë në Zvicër, qovë në Kinë, qovë të kudo. Kështu që të fillojmë seriosisht edhe nga ky vit 2023, çdo vit të punojmë edhe të jemi më mirë. Ta kemi qëllim që vitin 2024, vitin 2025, çdo vit të jemi mirë më mirë dhe fillimi i ri të jetë në këtë vit. I përjetum, të thot, me COVID me gjitha, edhe përjetime tjera, kështu që ta dim që është në dorën tonë, edhe t'i themi vetës, t'i premtojmë vetës që do i arrim gjitha ato ëndra, gjitha ato imagjinata që i kemi për vetën tonë. Kështu që urime gjithve ky vit i ri, edhe ju dëshiroj një vit sa më të mirë, sa më të shëndetshëm, edhe suksese sa më shumë. Miru pafshëm.